respektimi rregullores në kuvend duhet të jetë një prej çështjeve themelore për të rikthyer normalitetin e punës në kuvend. Sa i përket kërkesës që u prezantua me dhunë në foltoren e kuvendit, kërkesa pikës pari është e pabazuar në rregulloren e kuvendit. E dyta, nuk ka asnjë dyshim që kjo është një farsë politiko-mediatike për të shmangur sadopak vëmendjen edhe nga hetimet që vijojnë për sa i përket lojës ruse në Partinë Demokratike, dhe vjen në këtë moment për të shmangur vëmendjen nga faktet e reja tronditse që kanë dalë lidhur me vrasjet shtetërore të 21 janarit. Çështja që i referohet non grada i madh i Shtetet Bashkuara të Amerikës është një çështje që po hetohet nga drejtësia amerikane. Hetimet madje kanë përfunduar ku ka një të akuzuar për mos deklarim dhe konflikt interesi në raport me mikun e tij shqiptaro-amerikan. Një mik edhe i Zotit Berisha, sepse vin nga njëta zonë dhe njihen shumë mirë me njëri tjetrin. Në thelb, problemi lidhet me sa dhe si dhe qysh e ka zbatuar detyrën e tij një zyrtar i lartë i Shtetit Bashkuar të Amerikës. Drejtësia amerikane në rastin konkret ka zero akuza, qoftë ndaj kryeministit Rama apo ndonjë antarit qeverisë, dhe nuk evidenton asnjë shkelje ligjore për ndonjë veprimtari kriminale nga autoritetet shqiptare. Përmendja e emrit kryeministrit si pjesë e takimeve nuk ka lidhje fare me përfundimet e hetimit të drejtësisë amerikane, e cila ka akuzuar vetëm zotin McGonigal. Zoja kryetare kuvendit, për sa më sipër, propozoi rrëzimin me votë të kësaj kërkese dhe kalimin në çështjen tjetër të rendit ditës. Atëherë, hedhim me votim.